Ilir, diçka mandryshe po më duket diçka. Fume, pak mandryshe se jemi tek Macedonia e jone veriut, tek shqiptarët që na respektojnë. Në Shkop, në kryeqytetin e Macedonisë, në Park Residence, ku ndërtesat ishin mjaft bukura, Center Park Residence tek lumi Vardar, afër stadionit, e kena një banesë në shitje. Meri, kjo objekt është 60% dhe tëtë që jetojnë ndërkomtar me qëraja. Qëraja këtu është e një shumë bagit mirë. Afërsisht deri 1500-600 euro paguin qëra. Po unë e meti banesën në katin e 4-të, në Center Park, Park Residence, e kemi në shi, shi brava. Fillojmë, qëtu është banjo meti? Hajde meti. Dhe tëtë, kjo është komplet saloni, që për të kohët me gjitha elementet përkasi, që ka i përkasi në banesës shitet me 2200 euro metri katror me ta, po? Dhe më hanë 115 metra katror i ka banesa, 2200 euro ka metri katror. E diskutojmë pak. Dyrë, dritare, gjitha në nivelin e standardit më të lartë. Dyrët me qmime superiore, mos të hymë në detaje tjera cëla jënë të kushtushme dhe mirët banesa bledë me qeqme. Këtu me e për shamull, ta sëtë nëjë kafe kërë të nejtë, këtu ta pjek nëjë flinë, gjithë ata anën bon ku ka Shqip foljes. Me gjithë respektin që na respektoni, ju përshëndesim Macedoni, Malzi, Shqipni, Kosovë, Kosovë, Shqipni, Macedoni, Malzi, gjithmonë ku ka shqiptar, unë e meti jemi të pranishëm me respektin më të madh të ndërsjellët në dy dyanët. Faleminderit Met, hajde shkojmë. Për shembull, këtu është salloni i kompletuar me të gjitha pajisjet përcjellëse, tavolina, shtratit, kauçat, televizori. Terasa është komplet çëshëm çësh me tepër për tepër po. Komplet banesën. Meti, përvesoj edhe klimat janë prezente në këtë banesë. Vazhdojmë, këtu është nxjerrë një paradhomë shumë e bukur, një dhomë e fëmijëve. Këtu është dhoma e jetës, meti. Me dalin të rast, me gjitha komplet e kompletume, do lapi mrapa, shtratin tuk, në marë që shtratin tuk, me caj shtratin havas më nëtë me nëjë, leve ti. Këtu është sala e sporteve, hajde me të. Me tjo, banja po ka kjo, pëse të ishe sallë e sporteve, banja e kompletume e madhe. Normal, po, me ti. Këtu, për shumëll, si të vini me gru, gruja ju të të menë, fshizën fshini, është shumë super kjo punë. Vazhdojmë tutje, me ti. Saloni, trapezaria, kuzhina, koridori, banjën fillin koridori, të moni ka dy banjën, me ti kjo është doma atjetjes tjetër, e kompletume me TV, ku me ti, e shën ajloj, kur për lana me metin, kë që lunë Prishtina me shkupin, unë në këtë dhëm metin atë dhëm, se stadionin afer. Hajde me! Ta shojmë edhe terasën e bukur kësaj banese në Center Park Residence. Që me të stadioni, terasa mjaftë e madhe e klimatizu me gjithë shka, gjdo dhëm, pjesa me bukur me të eksaj është stadioni afer edhe ndërtesat me standardin europian. Një banesë në katin e 4-të në shqitje me 2200 euro metrin katror, 115 metra katror i ka banesa me të në katin e 4-të, e kompletume me dokumentacion. Gjithë shka në regull, veshim e një parët edhe, kryet ma beti. Shkupi, Tirana, Prishtina, Ulqini, ju duham shumë, unë e meti, faleminderit për respektin që na i boni gjithë, dhe bashkunoni me neve. 043-808-848, 045-209-202. Meti dhe Ilirin ata numër i presim, bashkëpunojmë, dhime shojmë banesën, është në katin e 4-t, 115 metra katror, shitet me 2200 euro metri katror, dhe lumi Vardar afër është objekti Center Park, e ka dhe stadionin, qytetin e ka 400 metra, për të kohët në një ambjent shumë të bukur të qetë dhe me standarde europiane. Faleminderit!